Krejt kisha desht me mi pru. Ndoshta kisha lujt hala ma ashpër. Ma egër. Edhe Ma Gjestina? egër. Edhe Gjestina? Pse jo, u konë një pjesë e rrugëtimit e mas shumë të mbeg. Dyqysh mendoj që pjesa e Gjestit është që unë i kom ndimu në pjesë saktu me mbeg të Kosovës, a i më ka ndimu në pjesë saktu me mu mbeg Kosovës, ku një ka ma e do, të njëjtën sen që më ka ndimu edhe për Shqipëri, për audiencë. Kështu që mendoj që ndoshta shumë herë ju më konë e keqe me të kërë duhet me konë e mirë, e ndoshta shumë herë ju konë i keq me mu kërë duhet me konë mirë. Po e vlerësoj veç momenti ku kum pas momentin e familjes. A e keni post loja? Jo, as pak. Po menoj që ka ndodhë pa plan. Unë se kom pas në plan mu lidhë në Big, po këto mrena dashurueshme që atë tëp që atë mrena, kur rren 24 orë, edhe kur nuk dën me pranu një sen, ti bën çmos. Unë jam një person të më që unë kur e shoh që dashuruna me dikon, sillna shumë keq, thjesht me ma marri natë se s'du mu dashuru. S'më intereson sa dal keq. Thjesht merr ma ti natë dhe largohem. Po kam pjesa në asjelltas që po dal prap që mendoj që kena ndihmu dytë njëri tjetrin.